Rreth 2500 armë u shkatruan sot për ditën ndërkombëtare të shkatrimit të armëve të vogla në shkritorin e Anjevës, afër Lipjanit. Zëvendës ministri i Ministrisë së Punëve të Brendshme, Valdet Hoxha, tha se shkatrimi i këtyre armëve është bërë që të parandalohet përsëritja e krimeve, me të cilat janë bërë nga këto armë të sekuestruara nga policia. Ai tha se ky proces i shkatrimit të armëve të vogla dhe të lehta është prioritet strategjik për të pasur një pasqyrë reale sa i takon ndikimit të armëve në përgjithësi. Është një prioritet strategjik për vendet e rajonit, për BE-n dhe komunitetin ndërkombëtar, sigurimi një pasqyre më reale sa i përket ndikimit të akumulimit paligjshëm të armëve të vogla dhe të lehta, dhe po ashtu municioneve të tyre, si dhe trafikimit të armëve të vogla dhe të lehta, me origjinë nga ose tranzit në për Evropën Juglindore. Përfaqësuesja e UNDP-s në Kosovë, Alessandra Rokasalvo, tha se konfiskimi dhe shkatrimi këtyre armave është i rëndësishëm për Kosovën. Sakt kemi 2832 armë që të shkatrojmë, që realisht është numër mjaft domethënës. Duhet të urojmë PB-n që ka vendosur strategjinë për armët e gjithashtu faleminderit policisë për konfiskimin e këtyre armëve. Pa konfiskimin e këtyre armëve, nuk do të ishim këtu për të bërë çka do të bëjmë. Naim Rexha, zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë, tha se nënt Korriku është data e cila për të qenë mesazh njerësor tek njerëzit dhe se shkatrimi këtyre armëve është bërë edhe me vullnetin e qytetarëve. Urrejtja e qytetarëve të Kosovës ndaj dhunës është prezente dhe vullneti për mirëqenjen dhe vetëdijen se armët e jashtëligjshme në duart e qytetarëve janë pengesë. Pengesë më e vrashtë drejt zhvillimit ekonomik dhe social të tyre. Përfaqësuesja e ambasadës gjermane Henriette Kotter tha se armët e vogla nuk janë rrezik vetëm për Kosovën, por edhe për globin e përgjithësi. Në këtë projekt, kapacitetet kosovare, posaçërisht ato policore, për të ngritur, për të përcjellur, konfiskojnë dhe shkatrojnë armët e vogla në mënyrë të rregulluar. Kjo do të ndihmojë gjithashtu Kosovën drejt legjislacioneve dhe standardeve të BE-s. Armët e vogla nuk janë rrezik vetëm për Kosovën, por edhe rrezik global.